në Edimburgu, të janë vitë tret, studioj matematikë këtu, por me një profilizim të shkurtër në financë, sepse për degën si matematikë, në fakt, neve jemi cilësuar vetëm si të zgjuar, por përsa i përket praktikës, na duhet specializohemi diku për të gjetur një vend pune me vona. Po, e kuptoj, e kuptoj. Megjithatë, do doja shumë të të kisha këtu në program më së shumti për atë pjesën Gjeniu, për titullin e bukur që të kanë vendosur për të gjithë dijet që ti ke treguar, transmetuar përmes testeve të ndryshme, garave të ndryshme që ti ke bërë. Do më tregosh pak së pari si ka qenë për ty të tregoje, le të themi, të arrije këto medalje, këto vlerësime, sa e vështirë ka qenë, të është dashur që të lexosh shumë, apo ka qenë një dhunti e jotja e brëndshme që të drejtonte tek përgjigja e saktë? Po, pa tjetër, në fakt Gjeniu është një sinonim që ma ka vënë pjesë tjetër. Tani nuk ka një definicion standard se cilit quhet Gjeniu ose jo. Personalisht, kur kam hyrë rrugës së matematikës, ka qenë pak e shtyrë dhe nga mamaja ime, ajo ka qenë pjesëmarrëse aktive në fushën e matematikës, kur ka qenë në gjimnaz apo dhe më vonë, dhe ajo ka qenë fillesa fillestare që më ka bërë që të nisë të studioj matematikë. Por në fakt, më pas, ka qenë më shumë pun dhe vetëm pun. Ka një rëndësi standarde, sidomos në Olimpiadë Botërore, duke shpenzuar shumë kohë për të kuptuar se sa duhet punoj për të marrë një medalje bronzi, argjendi apo medalje ari, ka shumë receta standarde online që në qofë se punon më shumë se 127 orë, gjerë në këtë numër të saktuar orë, është të të marrë shumë medalje ari. Edhe diçka e tillë, pra në mendimin tim, përsa i përket shkencave eksakte, fizikës, duhet me pa tjetër pun dhe vetën pun. Pase ka dhe përjashtime, për shumë tek atletet, cila është arsye pse atletet Jamaikan marrin shumë nga medaljet e arit apo të argjendit në olimpiatët të ndryshme, që do të thot me pa tjetër që genetika ka faktorin e saj për sukses. E kuptoj, me gjitha të ke, je shprehur në fakt edhe në disa intervistat më parashme që ke dhënë se në Shqipëri ishte e nevojshme të kujdeseshin më shumë për mendjet e bukura si e jotja. Pra mungonte një gjimnaz për shembull i veçantë, special për fëmijët inteligjent, sepse ndoshta duke qenë në të njëjtën klasë me nivele të ndryshme, le të themi, inteligjence, nëse mund ta them kështu, apo me përgatitje të ndryshme, një gjenisi ty mund të penalizohej, apo jo, duke qenë se duhet gjetur një mesatare? Po, është e vërtet. Unë fakt do të përmendja dy shembuj që janë paka shumë në rrugë të ndryshme. Le të marrim për shumë vendet skandinave, Suedia, Norvegji, ato janë munduar që të gjithë studentët edhe i mirë dhe i keqë të fusin në një klasë caktuar. Dhe kemi rastin tjetër që është për shumë Serbia edhe Rumania, të cilat dalin shumë mirë në Olimpiadë Botërore. Ato kanë një gjimnast specializuar matematikë, i cili është në Beograd, edhe i përket pak kohës e kaluar, por ne kemi pak fazë, sepse jemi nga pak më nga lindja edhe juglindja e Europës, edhe kemi ruajtur ato traditat e punës shumë të madhe në matematikë që kemi bërë, edhe ndoshta kemi pak dhe një gjenetikë të studiojmë më shumë matematikë, thellohemi më tepër. Në shkencë? Po, në shkencë. Gjimnazi specializuar në Beograd ka në fakt mendjet më të ndritura që në fushën matematikës që do t'jenë më tej në jetë. Mund përmend kur kam qenë në Olimpiadë në 2019, ishte një vajzë e cila mori 41 nga 42 pikë të mundshme. Edhe ato trajnohen në moshë shumë të vogël. Veç pjesëmarrja, veç ambienti ku je me persona shumë të zgjuar të motivon që të studiosh më tepër. Pra, unë i përkas më shumë fakt linjës klasike, e cila është puna, është më rëndësishme se sa gjenetika. Edhe pse sot në botë janë studimet nga më të ndryshme, për shembull testet të cilat të pranojnë punë, kompanitë mëdha si JP Morgan edhe shumë kompanitë të tjera tani kanë
prezentuar... Sjellin këto praktika me teste edhe për genetikën do të thuash? Po, se, pra janë disa teste pimetric test, të cilat ato mendojnë se ti e lindur për të bërë një profesion saktuar, kur në fakt gjithë tani mendojnë se ti nëse dështiron të bësh një profesion, ti veç punon për atë profesion dhe mund të arrish. Kështu që ato kanë prezentuar këtë lloj testi, të cilat masin se sa i aftë je për përqendrimin dhe për gjëra të ndryshme dhe ato të thonë që ti je përshtatshëm vetëm për këtë profesion. Është vërtet.